Ja kam prit. A, ke ka të lujt kjo vetë, vazhdo pra, më fal. Sa cute jeni, edhe unë si shpërthimi tash. Jeni të vetmi që s'do prish dasmën, por i fjalim do e mojnë. Po, fjalim do e mojnë, do mleni ta marrin punë. Juela, di thonë, di blu o di pi? Ej, o Juel, hajde i fije, ato dy, shkoshin kështu, u prit. Qëra? Kështu në cep buz. Kush? Kush? Juve për juve ka fol. Që e kena dash shumë. Mateo, rri mirë. Mateo. Ai të najtë mirë. Realisht të flasë. Kështu në cep buz. As kanë përdorë me mbulu. Ja, a ja cepi, ja cepi. O cepi, kur të vinë mirë, ti them. E pas kam mësu. E pas kam mësu dhe cepi me e po dhe mirë. Po. Ah, di karaktero di finito. Çka? Ma du ju elën. Puthje cepa, se Ta hajë së rrani, mëri. A mlen kur takojmë Shi, boj budallë. Që shifi ti? Shi. Jo nesër të mërkurën e kam. Edhe mace t'ishe se më kishe bë kaq keq. Apo po provoja thonjtë, aty kam bë mirë. Rri mirë. Bëj lojna asnjë gjë. Vetëm për 10 Mi çmen me. 10 minuta Qëra? kohë do je. Çdo ditë Po ç'të bëj? 10 minuta. Shi, mos me të lanë këtu, di di ç'a bën, mi prej damarët, në ta thaj. Që mos, mos më prek me dorë. Po jo, se ti jemi pasër me ty. Vetëm për jetë personale. Se ndalo se E di Lidia që ka na ndalu bashkon neve ta kam Po, thënë. oh, sa e madhe. E di se e kam menu. Pa, mendoj Lidia e ka ndalu edhe. Boeing 768. Boeing. 380 Dreamliner i pari që i kanë nalë. Ja. Sa ajo airline që O Selin e ke djathin brim. Qysh e pa të emrin ajo airline që bën komente Selin? Ryanair. Ryanair, po. Kjo është Ryanair. Kjo është Ryanair. 267. Jo, Ryanair është low cost o zemra. Ne po flasim për naj Emirates a naj gja. I di Selin që është Emirates. He? I di Ma Selin. këndo që këngën. Si janë ata? Ma këndo pak. Ajo mundet më kanë Emirates. Selin, Ma këndo pak. Urgjent. Ajo e Barbit është Urgjent këngën. Kam ndryshuar. Gare urgjent. është më e bukur. Urgjent më këndosh Se unë jam këngën. zari jot atëherë qatë të më ty. Ma këndo urgjent. Vetë se mos harro se në ketall, në ketall, në ketall edhe hallat dje. Ua, unë jam bë be për ty të Para ballit tim, shqiptarëve ora në ketall edhe budalla. hallat. Roger, nëse ti e kënën edhe njerë qatë kongë, unë betona që kom marrë më gjujt pare. Të lutem këndoje pak valla jes. Ketall edhe hallat. A po një në Roger? Unë me hallat tua s'kam punë fare, ky shko tash do të filloj me tallë kush hyrën e A di katërt. qa, a di qa nuk ke bati, nuk ke shajt nanën e babë, vetëm një ato prizë. Guxoje, asnjë me ta shajt. S'ta kam shajt, Mi s'e ke shaj shajt, asnjë. grun ma ke Ma shajt. këndo pak Ja, këngën. më se s'ta ka shajt. Ashtë Këndoje udje për ta këngën, thënë se qa ke valla shajt, se dole për Selin. ju. Ta nesën nxorën ato për mu. O, s'kam ndalu këtu me bë gam gam me ty, këndo këngën po them 24 tani orë kanë pa. urgjent. Këndo këngën tani u Kanë shpejt. shajt, ke, ke dalë të shajt një banore, Shpejt këndo duke e lidhë qa këngën. ke thënë ti mu, Atëherë se unë s'ta le je atë. lojtar shumë i dobët, do dalësh nga ky shtëpi Kujdes, shumë shpejt, djathin u papshim. shllin. A Këndo pe kënon qatë këngën, këngë? këndo këngën ti kesh jetë gjatësi. A Këndoje pe kënon shpejt qatë urgjent. këngë? Ua. Unë jam Kur qani t'jepsh ti mu botës jetë gjatësi. nëse nuk Ej, vi me gjujt lek. Kam korrat e që kam mjellun ty, o Selin. A po nin? Kam korrun ty, o Selin. S'ke A ma je fruta në interesu me penë. morë pare? I kam korrë qërshi ato A je Selin. interesu me morë lek? Vlla, ty do t'jap mirin. A je interesu me dhonë lek? Ty do Roger? t'jap mirin. A je interesu me dhonë lek? Për ta rrit